Deklarata e kryetarit të kuvendit Kosovës Gleus Konjufsa se nëse Kosova dhe Serbia nuk arrin të dakordohen për mënyrën se si duhet zbatuar marveshja bazë, atëher mund të shkojt dhe në arbitraj për interpretim të agrimentit për studiuesit e mardënive ndërkomtare për vese është e pavënd dhe jo realiste si mundësi. Për ligjruesin e shkencave politike, dritor Arifi, kjo nuk është e mundur pasi që si pas ti në kryet e herës një gjëtil nuk e lejon vendër mjecuesi proceset dialogut dhe kumbari i marveshje është bashkimi Europian, sepse do t'i ishte shlirësim total dhe humbje e madhe e kredibilitetit të unionit. Arifi cili në mënyrë kategorike përjashton një mundësi të tillë, tekson se në këtë fazë BE do t'i japë fatë Kosovës dhe Serbisë që ta implementojnë dakordancën në kohë reale. BE kësaj radhe nuk do të lë hapësirë palvesh të manovrojnë me mesbatimin e marrëveshjes, jam i bindur që Unioni Evropian nëse dëshiron të tregojë faktor stabiliteti, atëherë duhet të imponojë zbatimin, nëse jo atëherë BE e humb komplet kredibilitetin, deklaroi dritor Arifi. Në anën tjetër për Mazlum Baraliun, profesorin e çështjeve juridike kushtetuese, plani për të dërguar marrëveshjen e Brukselit orit për interpretim në arbitraj, dëshmon se Konjufsa nuk po jeton në botën reale.